Ndërsa si e kuptojmë ne, si besimtar jetën e kësaj bote, ashtu sigur se edhe vetë Allahu Gjellala ka thanë, wa ma khalektul gjinne wal insa illa liya'budun, edhe unë nuk i krijova gjinë dhe njerëzit për gjatë tjetër për post që të ma adhuroj. Kjo është shkaku se pse ne ekzistojmë në jetën e kësaj dunjoje, ndërsa për shumë ka prej atyre grupacionëve, qka e kanë jetën e kësaj dunjoje, loj, ahenk, mahi, wa ma hiya illa hayatun ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, është ajeti në surën Gjathije ku Allahu i përshkruan një kategori të njerëzve të cilët thonë nuk është jeta e kësaj bote përveç se namutu wa nahya, jetojmë edhe vdesëm, edhe nuk na shkatron neve përveç se koha shkatron, kryhet e koha jon, edhe me vdekje do të thon përmbyllet gjithçka. Mirpo në realitet është kështu? Nuk është kështu. Pasi që vetë pas vdekjes, atëherë faktikisht fillon jeta reale. Ndërsa këtë koncept të jetës nuk e kanë shumë prej njerëzve, miliarda prej njerëzve nuk e kanë. Për këtë arsye ne si besimtar e pranojmë se jeta e kësaj dhunjaje është vend në të cilën ne punojmë për ta kënaqur Allahun xhallala. Edhe kur da arrim kënaqësinë Allahut xhallala, atëherë padyshim se edhe kemë marrë dhe shpërblimin e Allahut xhallala. Andaj jeta e kësaj bote për ne si besimtar, pra është vend i punës në të cilin ne jemi të obliguar që të bëhemi robër të Allahut xhallala, jo robër të paras, të krijetarit, ose të pa marr parasysh kush është ose i jepshit apo se pa marr parasysh. Por se të bëhemi robër të Allahut Xhelala. Kjo edhe që nëpërmjet kësaj jete në të cilën ne adhurojmë Allahun Xhelala, edhe dëshmojmë se robëria i takon vetëm Allahut Xhelala. Zaten edhe kur themi tekbirin fillestar, çka themi? Allahu Ekber. Allahu është më i madhi. S'ka dikush i cili është më i madh se Allahu Xhelala. As paraja, as pasuria, as reputacioni, as kryetari, as mbreti, pa marr parasysh çka. Pra vetëm Allahu është më i madhi dhe është i vetmi i cili e meriton adhurimin. Mirë po, ne kemi parasysh se shumë prej njerëzve e jetojnë jetën në mënyrë spontane, sigurisht se një njeri i cili ju dorëzohet atyre dallgave të jetës. Mirë po, ne si besimtar kemi shëriatin e Allahut xhelalu. Edhe në përputhje me shëriatin e Allahut edhe ne e çojmë jetën tonë. Çka na ka lejuar Allahu dhe për çka na ka ndaluar Allahu xhelalu, pra ne asaj i largohemi.